ju keni qenë gjithmonë e rrethuar nga njerëz që ju kanë dashur, nga një le të themi atmosferë pa diskutim që të ka dhënë shumë, por nga ana tjetër nuk ka mjaftuar. Forcën e madhe besoj duhet ta kesh kërkuar tek vetja jote për të përballuar gjithë këtë kalvar të vështirë që të të dashur të kalosh apo jo. E mban mend para 10 vitesh momentin e parë si kur mësove lajmin edhe nëse kishe vënë re shenja më herët. Pra si ka ndodhur historia e diagnostikimit? Si e mësove? E kujtoj mjaft mirë, sepse është një moment që vërtet nuk do doja ta kujtoja, po që është shumë i rëndësishëm në jetën time. Atëherë vija nga një periudhë e vështirë jetës time, rreth 2 vjet të vështirë të jetës time, fëmijët ishin akoma shumë të vogla, sepse unë jam nënë dy vajzave, ishin shumë të vogla dhe gjatë kontrollit që besoj të gjithë gratë e bëjnë të gjirit, vura re diçka që nuk shkonte me gjoksin tim. Fillimisht nuk doja t'ja pranoja vete. Çfarë vura re që nuk shkonte? Se kemi një ato shenja që ndoshta ishte një nodul, ishte një kokër, ishte një kokër që prekej goxha dukshëm me dorë. Ja fsheha edhe vetes ditët e para. Ndërkohë që vazhdimisht Më herët nuk ishte ndjerë asnjë shenjë tjetër, diçka që të dyshoje, jo, ta neglizhoje se isha shumë e re, isha 34 vjeç dhe nuk e mendoja që në moshën time mund të shfaqe një gjë e tillë. Sinqerisht nuk e mendoja, nuk e mendoja, ishte shumë papritur, shumë e mendja po. Asnjëherë. Me të prekur këtë kokrën, disa ditë nuk ja pranoja vetes, pastaj vazhdoja e prekja, më dukej herë që dukej, herë që s'dukej, por që në fakt ajo ishte aty. Fola me mamin tim atëre, edhe vendosëm që të bënim një eko të gjirit në Elbasan. E bëm ekon, doktori u shqetësua për momentin, bëm një mamografi, edhe vendosëm që me doktorin që mund të ishte një kokër që mund të shkonte me antibiotik, mund të kalonte me antibiotik se mund të ishte një infekcion. Në fakt nuk kaloi me antibiotik, edhe doktori në Elbasan gjithmonë, mendoj që është një nodul, po që nuk është malinj, është benign. Edhe vendosëm që ta mbanim çdo 3 muaj në kontroll. Pas 9 muajsh, doktori më thoshte që nuk është rritur, po që në fakt unë ndjeja që ishte rritur. Vendosëm që ta hiqnim në spitalin onkologjik, unë bashkë me bashkëshortin dhe me familjen, vendosëm që ta hiqnim në spitalin onkologjik, do bëjnë në spitalin onkologjik, sepse të gjithë nodulet hiqen atje. Nuk e mendoja asnjëherë, edhe kur shkova e mbaj mend tani si të kishte ndodhur dje, kur kam shkuar gjithmonë me mendimin që nuk është gjë e keqe. Do ta heqim, okay, një operacion, po që nuk është gjë e keqe. Në fakt kur bëra ekon, kur bëra edhe mamografin që më futën urgjent në mamografi, më thanë që ishte tumor malinj, ishte kancer i gjirit. Ishte momenti ndoshta më i keq i jetës time. Ndoshta më i keq i jetës time, sepse duke qenë shumë e re, isha dhe e pa informuar, isha krejt e pa informuar për këtë smundje. Nuk ishim raste të tjera në familje, nuk isha dëgjuar, nuk arrija që ta pranoja. Pësova një shok shumë të madh emocionale dhe psikologjik. Pastaj me ndihmën e familjes, të mamit tim, të motrave të mia, e kalova. Disi edhe vendosa që të operohesh, sepse ndoshta gjërat tani bëhen ndryshe. Po atëherë në spitalin onkologjik bëj operacioni, pastaj trajtimet me kimioterapi dhe radioterapi që unë i bëra të gjitha. U operova, pastaj fillova kalvarin me kimioterapi dhe radioterapi gjithmonë në spitalin onkologjik.